janë depozituar në Parlamentin e Shqipërisë 4 rezoluta që kanë të bëjnë me Kosovën. Dytë parat janë depozituar nga deputetë ndryshëm të Partisë Demokratike, ku kërkohet që Parlamenti i Shqipërisë të dënojë gjenocidin serb në Kosovë gjatë luftës. Një tjetër është një rezolutë tjetër e Partisë Demokratike që kërkon që qeveria shqiptare të angazhohet më tepër që Kosova të antarësohet në institucionet euroatlantike, dhe një rezolutë e katërt është depozituar nga Partia Socialiste, ku kërkohet që të përgënjeshtrohen deklaratat e Dik Martit për trafikim organesh në Shqipëri e Kosovë. Janë 4 rezoluta që i vinë në ndihmë Kosovës nëse do të miratohen. Po çfarë mund të bëjë tjetër Shqipëria në politikën e ashtme për të ndihmuar Kosovën, dhe si e shihni miratimin e këtyre rezolutave? Po mirë, është një gjë pozitive nëse këto rezoluta miratohen, sigurisht. Sigur, kjo rezoluta sa përket Dik Martit, mendoj është shumë e vonuar, në kohën kur është votuar në Parlamentin Evropian, kjo rezolutë deputet shqiptar në Parlamentin Evropian edhe shqiptar nga Maqedonia kanë braktisur sallën, domethënë nuk kanë marrë pjesë në votim që domethënë ta kundërshtonin këtë rezolutën e Parlamentit Evropian të asaj kohë, kështu që duket kjo sikur kofini pas të vjeleve, përndoj, kur një gjë, dhe më thonë, kur i ka te kaluar koha, por si të qoftë ka një efekt, dhe më thonë, për të treguar që se çfarë, dhe më thonë, me çfarë shpifjesh është marë Serbia në të kaluar, dhe si është përpjekur ta dëmkosë prestigjin e Kosovës. Po, miratimi rezoluta është një gjë thjeshtë, është një shkrim letër, nuk është ajo çfarë duhet të bëjë Shqipëria. Në fakt duhet ta në fushën diplomatike ta ndihmoj duke lëvuar, duke futur në, domthonë, në për ingranazhet në vendet ku Kosova nuk ka qasje, por për njohje, për shembull, tek Rumunia, tek Slovakia, tek Qipro, tek Greqia, tek të gjitha këto vende, domethënë, jo vetëm në bisedë mes kryeministrit me kryeministër, por edhe tek mediat, tek institucionet përkatëse, në mënyrë që Kosovës të qelet rrugë. Këto të punë do të mund ta bënte Shqipëria, por ne në opinion nuk kemi ndonjë njohëri se çfarë në fakt po bëjnë, edhe në fakt diplomacia shqiptare edhe ashtu trashëgon problemet e veta dhe nuk ka bërë aq sa duhet edhe në këtë aspekt të politikës jashtme. Vjen nga një sistem, trashëgon një sistem 50 vjeçar të kohës së komunizmit, ku Shqipëria ka qenë izoluar, ku detyra e ambasadorit ka qenë mos me kontaktu me tjerë, dhe ju me kontaktu, domethënë me më të tjerë.